Rreth kësaj teme, më gjërësisht do të diskutoj në studio me kolegun Sokol Bregu. Mirë se erdhe Sokol. Faleminderit për ftesën. Britania Madhe duron dron për të kontrolluar kufirin toksore detar. Ka informacion se për sa dron bëhet fjalë dhe sa efektiv janë metoda të tilla në ndalimin e kalimeve të paligjshme. Kjo më jep një problematik po, e Britanisë. Ne mund ta falenderojmë Britaninë Madhe për mënyrën edhe për dhuratat dhe për çdo gjë, por ajo që është kryesore nuk është se sa dron mund të janë. Kryesore është sa efektivitet do të kenë edhe në çfarë momenti do të ngrihen. Pra, zakonisht policia shqiptare dronët e mëparshëm i ka përdorur thjesht kur xhiron në ndonjë moment dhe për t'ia servuar pamjet filmike, gjoja kontrolli e hapësirave me kanabis, për t'ia servuar mediave planet me ngritjen e dronët. Unë nuk e kam parë më deri tani efektivitetin e dronëve në ndonjë moment. Mund të ketë ndonjë aksione të cilat janë specifikisht sekrete, mund të jenë përdorur, nuk ma merë mendja që kanë qenë efektiv deri më tani. Nuk e di cilësinë e dronëve të dhuruar nga Britania e Madhe, sepse duhet shohim aksionin e parë se sa efektiv janë, ku do t'i përdorin, sepse vërtet ata i kanë falur, për në këto momente ne duhet të dim në cilën pjesë do të përdoret dhe për çfarë fushë, sepse kufiri toksor i gjelbër është aq i madh sa ne nuk e kontrollojmë dot me një dron. Kufiri detar është akoma më i madh sa ne nuk mund ta kontrollojmë dot me një dron. Janë kilometra të tëra, domethënë dhe unë nuk e di rrezën e veprimit të këtyre dronëve të falur në këtë moment. Që policia, nëse ke informacion se sa dron janë në numër, si numër jo, po atë që efektivitetin e tyre, domethënë atë ende nuk kam mundur të do të marr një informacion se çfarë efektiviteti kanë ata në dhe çfarë rreze shikimi dhe veprimi kanë në mënyrat e tyre në vërtetim. Unë nuk mendoj që ne çalojmë pikërisht tek resurset, por çalojmë te resurset njerëzore. Pra ai që do të përdori dronin dhe ku do ta përdori? Ajo është një se shkenca bën mirë që futet në polici. Është e nevojshme dhe duhet absolutisht. Por njeriu që e përdor, ai është kryesori. Pra unë do të isha shumë herë më i kënaqur në mënyrën se si e shohim policinë që të kishim trajnime të burimeve njerëzore. Ka pak kohë që Shqipëria nuk po përfton më trajnime në këtë fushë ose ka më të rralla se dikur, pjesa më e mirë e policisë dikur ishin ata që kishin marrë trajnime të një pasnjëshme, qoftë edhe nga ekspertët amerikan më së shumti sepse shteti amerikan na ka dhënë një mënyrë të mirë të trajnimeve në burime njerëzore. Ajo që është për mua pjesa ku çalon do të ishte një për sa i përket krimit kibernetik, po të kishte një ndihmë të madhe sepse aty çalojmë jashtëzakonisht shumë. Po të ishin këto ndihma. Megjithatë, edhe në këtë rast, pa i zbehur rëndësinë, duket sikur është më tepër një ndihmë ndaj nesh për të ndihmuar veten, për të kontrolluar kalimet e paligjshme që është problematike Britanisë. Po kam përshtypjen që është një dhuratë simbolike për të luftuar trafikun e qenieve njerëzore dhe nuk është një dhuratë e cila do të ishte vërtet kaq efektive për policinë shqiptare. Edhe për Shqipërinë. Është një simbolik për t'i thënë të gjithëve që të dyja shtetet e kanë seriozisht tashmë luftën e kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Për të ndalur pak tek kalimet e paligjshme të emigrantëve, meqense kjo mbetet problematikë e madhe edhe e Britanisë, por edhe jone sigurisht sepse po largohet pjesa më e madhe fuqisë punëtore. Ministri Balla në fjalën e tij gjatë takimit me ministrin e jashtëm të Britanisë së Madhe James Cleverly, tha se pas takimit të kryeministrit Rama me atë britanik Rishi Sunak është ulur me 90% numri i kalimeve ilegale drejt Britanisë. Ju besoni vërtet në një ulje të tillë të numrit, kanë gjetur rrugë të tjera shqiptarë se si mund shkojnë drejt Britanisë, apo ata të cilët ikin atje nuk deklarohen në mënyrë që të mos jenë statistik? Jo, duhet të dim për aktin e skllavërisë moderne që ekziston në Britaninë e Madhe.
Çdo njeri që ka shkuar nuk është se është deportuar më një herë. Fshihet masakri të slamërisë moderne atje, që do të thotë kërkon një azil dhe koqëndrimi i tij është për 2 vitesh në Britaninë e Madhe. Në këtë moment shqiptarët nuk po nisen për një arsye. Gjatë gjithë kësaj kohe janë refuzuar të gjitha kërkesat për azil ekonomik, politik e të tjera me radhë. Në këtë mënyrë ata janë të tremur sepse nuk mund të përfitojnë dot asgjë. Do të zgjedhin dhe do presin një kohë të re, sepse fundja fundit për të shkuar në Britaninë e Madhe nuk është pak. Fillon nga 20.000 pound deri në 25.000 pound. Pra një pasuri jashtëzakonisht e madhe. Mos harrojmë që kushton vajtja në Britaninë e Madhe, e qoftë edhe me gomone ku ti rrezikon jetën, kushton sa një apartament banimi në një pjesë të madhe të qyteteve të Shqipërisë. Pra nuk është një shifër e vogël që ti ta humbësh në një mënyrë të tillë dhe do refuzohesh dhe do deportohesh nga Britania e Madhe. Kjo është një ndër arsyet. Takimi i dy kryeministrave atje i dha një sinjal gjithve që gjithçka është serioze. Por refuzimi i gjithi nga autoritetet britanike pikërisht mbi shqiptarët, sepse pjesa tjetër e sirianët, afganët filluan të merrnin azile ekonomike në Britaninë e Madhe. Ata që u proceduan negativisht ishin vetëm shqiptarët. Në këtë moment kur ata sepse kush të rriqen të afërmit, të rriqen vëllezërit, ata që kanë një bazë në Britaninë e Madhe, të rriqen njerëzit të afërt, ata që njohin. Dhe situata atje është jo pozitive për shqiptarët dhe kjo mendoj unë është pika kryesore pse nuk shkojnë më në Britaninë e Madhe se e din fare mirë që do të futen direkt në procesin e deportimit. Kjo i step ata. Pra, të dyja takimet i japin një tjetër simbol që mos u afroni se nuk do ta merrni. E qartë, por në këtë rast përveç logjikës tuaj, nga ana tjetër mund të ndikojë edhe fakti që mund të ikin shqiptarët në Britaninë e Madhe, por mund mos deklarohen, mund mos bëjnë kërkesa për azil, mund të qëndrojnë ashtu ilegalisht. Po mund të shkojnë me ndonjë kamion, zakonisht me kamiona, po 1-2. Ndërkohë që në kohën e gomoneve mund të ishin në pjesë të madhe të shqiptarëve. Ata që mund të shkojnë, mund të vazhdojë, po janë rastet cilat një shifrore, po themi në muaj. Një shifrore do të thotë 5-6 veta do shkojnë se zbën në mënyrën e tyre. Por ata 5-6 veta janë të destinuar të shkojnë direkt të shtëpitë e barit. Nuk janë njerëz të cilët do të kërkonin një punë. Mos i ngatrojmë pjesën më të madhe të emigrantëve. Ne në Britaninë e Madhe mund të kemi diku tek 200.000 shqiptarë. Këta 200.000 shqiptarë nuk janë gjithë roje në për shtëpi bari apo trafikantë droge. Nuk po e lidh fare me punën që bëjnë atje. Trafikantët e drogës atje janë në një maksimum të arris në maksimumin fare 1.000 janë në burgje, ja dhe 4.000 janë jashtë. E qartë, por që po e teproj fare me shifrat. E qartë, por edhe nuk është punë ilegale vetëm roja në shtëpinë e barit, apo jo? Mund të ketë edhe punë të tjera, mund të jenë edhe në pastrim, mund të jenë edhe në një funksion tjetër që mund ta bëjnë legalisht. A disa leje punë ka dhënë Britania e Madhe vetëm këto 2 muaj të fundit për shqiptarët, u ka dhënë dhe viza pa fund. Të gjithëve u ka dhënë një leje pune, kush ka patur mundësi që ta marri të drejtën e vendit të punës në Britaninë e Madhe. Pra dhe kjo është një mënyrë për ta ulur trafikun e qenieve njerëzore. Ja pra jepi punë. Shu duhet kemi unë kam një koncept gjithmonë dhe pse nuk jam kundra vajtjes në Britaninë e Madhe. Ti je fëmia i askujt. Është problem i madh. Duhet të jesh dikush. Dhe dikush mund të bëhesh vetëm në Britaninë e Madhe, për mendimin tim, ose në Gjermani. Pra, dua të them që ne kujtojmë se ai mund të mbaj kafshët shtëpiake atje në majtë malit, dhe ne i themi gjatë gjithë kohës që mos u nis për Britani, mos u nis për Gjermani, se vendi do bëhet. Po kur do bëhet ky vendi? Se ka një koncept. Ai është fëmija e askujt, nuk ka. Fëmija e askujt do të thotë që ka një lopë për të mbajtur atje. Ndërsa, fëmija e dikujt, shkon në Britaninë e Madhe, pra bëhet dikush. Sepse ka para, ka mënyrën, shkon për shkollim. Është pak një problem i cili rrjedh nga në çdo shoqëri kudo në botë. Ne nuk mund t'i ndalim shqiptarët. I lëm këto historitë me nuk mund t'i ndalim për një të ardhme të tyre më të mirë. Nuk mundet të t'i thot dikujt
Masa unë do duken pak pa. jasht kohë në mënyrën ose jasht asaj që po nuk mund t'i themi dikujt. Mos shko të fitosh ca para në një vend. Sepse duhet të bëhet dikush. Po të rrinë për to rrethet në cilat ne kemi udhëtuar në për to. Çfarë të ardhmë kanë? E qartë, por qeveria shqiptare po bën të pamundurën për të penguar këtë gjë. Pavarësisht se si mund të jetojnë, le të jenë në Shqipëri edhe të rinë në Shqipëri. Nuk e pengon dot. Nuk e pengon dot. Sepse nuk ka jo rilindje urbane që ti mbushin mendjen, po nuk mundet ta. Kështu e shoh unë të paktën nga bisedat që bëj shpeshherë kur udhtoj nëpër qytete. Çdo njeri mezi pret të largohet edhe sikur Shqipëria nesër të jetë një po themi ti afrohet Luksemburgu, prap shqiptarët do kanë dëshirën e tyre të largohen. Tani ja, shihet çfarë bëhet kur hapet lotaria amerikane. Pse ta lidhim vetëm me Britaninë? S'ka më bie rrjeti 800 herë brenda ditës. Çfarë, por ndoshta nëse do të ketë standarde, nëse do të ketë zhvillim ekonomik, nëse do të ketë një arsim i cili është cilësor, një diplomë e cila do ta njihen në Bashkimin Evropian, nuk besoj që ka. Ai shkon atje punon. Ka dëshirë për të larguar. Po, ai shkon, kshu ikën shqiptarët në Itali. Sot ka 200.000 fëmijë shqiptarë të lindur në Itali, të cilët jo vetëm që mund të jenë shtetas italian, absolutisht që janë, por janë në shkollat më të mira italiane, sepse e gjejnë. Kështu shkojnë dhe në Amerikë. Pra brezi i parë do është ai që do sakrifikojë më tepër. Po do sakrifikoj. Brezi i dytë do shkojnë në shkollë për të rehabilituar dhe për të marrë një tjetër shoqëri. Tani a flasim për globalizëm? Ky është globalizmi. Për të kuptuar më qartë, ky është globalizmi. Globalizëm do të thotë që ti lëviz në një vend. A din që 15% e popullsisë greke po lëviz drejt Australisë dhe Amerikës. Tani çap dalin ata të thonë janë pak kënaqur në Greqi. Jo, sepse Australia është fillimi i botës dhe Amerika është superfuqia e botës. Kur nuk i ndalin dot greqët, pse duhet i ndalim ne shqiptarët në këtë logjik? Jo për krimin e organizuar, ëh, mos jo, ne keq kuptohemi. Dhe un jam kundra të gjithë ata, po pra, të gjithë ata që shkojnë sepse të gjitha këto i shkatrojnë pikërisht këta që shkojnë në shtëpi bari. Tani si mund t'ia ndalësh? Më gjej një rrogë mesatare sa është në Shqipëri. Më gjej një rrogë mesatare sa është në Britaninë e Madhe. Dhe gjatë gjithë kohës u thonë që aty lekët i merë, thoja, qiraja e shpisë. Po jo, a di si jetojnë në Gjermani? 15 burra në një shpi, për të paguar vetëm 100 euro në muaj. 15 burra në një shpi jetojnë, edhe dalin. Po këto janë vështirësi. Dalin, punojnë ato 3 muaj, rikthehen sërish në Shqipëri, shkojnë prapë kur i ka kaluar 3 muaj. Por ato 3 muaj mund të mbaj familjen edhe për 3 të tjerë, për 6. Po, ndërkohë nëse punon në Shqipëri për 3 muaj, nuk mbyll as muajin. Po, as për këto 3 muaj. Po kjo është mënyra, kjo është mënyra. Tani rritja sap në atë mënyrë siç ne po jetojmë ose të paktën me standardin që ka Shqipëria. Unë nuk kuptoj shumë nga as nga GDP-t, as nga këto termat ekonomik, por kuptoj fare mirë lëvizjet demografike, kërkesën e atyre që jetojnë në Shqipëri, kuptoj mirë trafikun e qenieve njerëzore, i cili në ndonjë moment nuk është fiks një trafik i qenieve njerëzore. Qeverit atë punë kanë, duan të sulmojnë, duan të kenë marrëdhënie të mira midis dy vendeve, por tamam, ai është një mënyrë për të gjetur botën e re, për të gjetur një mënyrë jetese të re. Se nuk është e thjesht ti ipësh poshtë kamionit apo të futesh në një kamion me pula të ngrira, apo të udhtosh poshtë rrotave, apo ti ipësh në një gomone e cila mund të përmbyset në çdo moment. A di si është Adriatiku sidomos, dhe Joni në 2 dekada rresht që ne nisnim me skaf, është i mbushur me trupa shqiptarësh. E qartë, gjithë kemi familjarë të cilët janë emigrantë, kanë tentuar jo, të ikin, ndoshta edhe sepse ne kemi patur 20 apo 30 nga ato që janë publike, 20 apo 30 aksidente detare nga më të frikshmet dhe me humbje shumë të mëdha jetën në 2 dekada. Nga 90-ta deri në 2010-ën. Në 2010-ën morëm liberalizimin e vizave dhe në atë moment shqiptarët mundeshin për herë të parë të mos humnin jetën në gjatë kalimit të palishëm të kufirit. Por, sot është hapur dhe Britania e Madhe, e cila ishte vjet një problem, këtë vit nuk është fare problem as për shtetin britanik. Pse? Se dhe i pa shqiptarët me një sy tjetër, ka filluar t'japi viza pune.
Dhe duke dhënë viza pune, s'ka pse i argjon ato 25.000 pound t'i dalin nga gomonia, por i merë në një mënyrë korrekte. Shqiptarët duan punë dhe ja kështu do vi. E qartë. Pavarësisht se kryeministri thotë gjithkohon që po marrim indiana, po marrim pakistaneza, po marrim nga ndonjë shtet tjetër për të punuar në Shqipëri. Po shumë mirë bën, sepse kjo është, ata e kanë standardin e jetesës atje, më tullët, dhe u del paga në Shqipëri për të marrë 300 euro apo 400 euro, shqiptarve po u rritet standardi i jetesës në mënyrën e tyre dhe u duhet një punë në Gjermani, në Britaninë e Madhe, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kuptoj, se në Australi nuk shkojnë dot, se atje fillon bota dhe nuk mundet të shkosh aq qartë. Kam edhe një pyetje të fundit. Balla, falenderoj britanikët për ekspertizën e dhënë për policinë kufitare. Në fakt, ka një performancë të lartë sot policia kufitare sipas këndvështrimit tuaj? Po s'ka shumë punë. Po ka shumë punë në policia kufitare. Sepse që të ketë punë duhet kontrolloj gjatë pushimeve. Këtë vit ishte mirë gjatë këtij viti. Po gjatë vitit kaluar, ja, policia kufitare bëri një dëm shumë të madh me mos kontrollin e detit. U mbi vajza jetën 5 vjeç në Potam. Po. Se nuk është vetëm ai që kishte skafin, po ishte edhe historia e mos kontrollit të hapësirës dhjetare nga policia kufitare. Sot, këtë vit, ishte në nivele të larta. Ka ndërhyrë në disa operacione, po. Policia kufitare, ka ndërhyrë në disa operacione për cilat sidomos kjo në patok të Kurbinit, edhe në 2-3 operacionet të tjera. Është një polici e cila në fakt e kreu më së miri në 2009-ën detyrën e saj, sepse na dha në fakt liberalizimin e vizave. Punoi jashtëzakonisht mirë në 2009-ën, policia kufitare. Pati një kontroll të plot të territorit. Por, duke bërë një krahasim nga viti i kaluar, me këtë vit, duke bërë një krahasim nga vera e vitit kaluar me verën e këtij viti, ka një performancë jashtëzakonisht të mirë. Mundet kjo për shkak të ndërimit të leadershipit të ministrisë së brendshme për një arsye, sepse sa herë që vjen një ministër i ri, të gjithë duhet të jenë në performancën e plot, sepse e kuptojnë që do ketë lëvizje, do ketë dhe duan të jenë sa më mirë në detyrat e tyre. Pra, ajo që ne na mungon është performanca njerëzore dhe jo performanca në mjetet e tilla, domethënë të kontrollit aerit. Se fundja fundit edhe ai droni do një njerëz ta shtypi për ta çuar në ajër. Unë falenderoj Sokol që të kisha në studio si gjithmonë në si. Dhe unë të falenderoj shumë për ftesën.